Për shëndetje miq, në këtë video do t'ua tregoj se si të pregatit një tërhana në shtëpi. Fillimisht ju duhet që ta gjeni kohën me diell dhe pastaj të bëni vend që ku ta thani tërhanan. Pra të shtroni disa peceta si këto këtu në video për ta tharë tërhanan. Recetën e plot ndiqni në vazhdim dhe mos haro të shtypësh butonin subscribe. Për këtë recetë na nevojitet 10 kg me miell, 2 litra qumësht i ftohtë dhe 4 lugë të gjellës me kryp. Gjithashtu na nevojitet dhe një enë e posaçme si kjo këtu për të nxjerrë tarhanan. Tani do ta shtojmë qumështin nga pak gjatë gjithë kohës duke e trazuar miellin që i gjithë mielli të na laget me qumësht. Tani do ta shtoni dhe krypën. Dhe përsëri do të filloni që ta trazoni nga dal, duke e shpërndar kripën në të gjithë përbërjen. Pra mielli duhet që të na formohet ky lloj i brumit. Dhe gjithmonë do ta përzihem duke u munduar që të captojmë brumin në copa të imta. Pra dorën do ta bëni në këtë mënyrë si në video, duke bërë që brumit të shkëputet nga dora dhe të na formohet në kokriza të vogla. Dhe po ashtu, miellin do të atrazoni nga poshtë lartë. Kjo procedur afërsisht do t'ju zjas deri në 10 minuta. Dhe pastaj, për 2 deri në 3 minuta do ta bëni në këtë formë kështu me anë të të dy duarve. Pra do ta coptoni brumin në këtë formë. Tani masa duhet që të na dalë në këtë formë. Dhe tani do të vazhdojmë me pjesën tjetër. Pra si që thash, ju nevojitet një enë e posaçme e kësaj forme për të nxjerrë tarhanan. Kështu pra, ju do të vazhdoni derisa ta harxhoni të gjithë brumin e formuar më parë. Pra do të nxjerrni të gjithë brumin në këtë formë në kokriza të vogla. Kur të fillon që të na mbushet tepsia, është koha për të nxjerrë dhe për të tharë tarhanan. Nuk guxon që të mbushni tepsin plot, sepse do të ngjizen njëra me tjetra. Pra kaq, tepsia është mjaftueshëm e mbushur për të nxjerrë që të thajmë tarhanan. Do të hapim në këto peceta të cilat i kemi shtruar paraprakisht, dhe kështu do të vazhdojmë me të gjithë pjesën tjetër të brumit. Tani tarhanan ne e kemi nxjerrë të gjithën. Her pas here mbrenda ditës do ta përzieni tarhanan me dorë që të thahet mirë dhe kjo procedur për tharje na nevojitet 2 ditë të cilat janë me diell. Dhe kështu më pas ju tarhanan do ta vendosni në përkavanos për ta ruajtur deri në periudhën e dimrit ose deri në atë periudhë kur ju dëshironi që ta pregatisni për ta ngrënë. Tani këtu unë do t'ju demonstroj se si na del një tarhana e pregatitur tërësisht. Këtu kam 1 liter me ujë, të cilës do t'i shtoj shumë pak vaj dhe do t'i shtoj gjys luge me kryp. Ose më shumë ose më pak, kjo varet nga shija se si ju dëshironi që ta konsumoni. Këtu e kemi tarhanan e cila është arë, pra pas 2 ditësh, dhe kur ujë të filloj që të bëj bulbza, atëherë do të shtrojmë 5 lukë të gjellës me tarhana. Pra nuk duhet që të presim që të vloj ujë, se tarhanaja do të namlidhet në topa. Pra ujë duhet që të jetë sa po të ketë filluar që të vloj. Dhe kështu
na nevojitem 7 deri na 10 minuta që tërhanaja të nazihet plotësisht. Këtu ka 100 gram me gjalp, të cilin do të shkri dhe unë për vete i shtoj pak spec të kuq, i cili i jep shije tepër të mirë, por ju mund edhe të mos i shtoni. Gjithashtu, na nevojiten dhe këto bukat e ftohura të cilat i kemi bërë në copa më të imta. Tani të gjithë përbërësit për përgatitjen përfundimtare i kemi. Bukën e kemi, tarhanan e kemi dhe gjalpin e kemi. Fillimisht do të shtojmë tarhanan e cila është duke vluar tek bukët e ftohta. Do t'i përzije mirë së bashku. Dhe pastaj do t'u ashtojmë dhe gjalpin. Gjalpin do t'a ashtojmë në këtë formë dhe më nuk do t'a përzijem. Dhe miqtë mi, kjo ishte receta ime për ju sot. Shpresoj që juve të ju ketë pëlqyer dhe t'a provoni. Deri në video recetat e radhës, mirë mbeqi!